Ej, Gotan! Letë bashkohemi, përdorim bashkimin! Bashkimin? O, nuk e mbajnë mend! Bashkim! Ha! Gabuam! Drejqin, duhet të përsërisim! Qfar? Super Saiyan! Drejqin, atëherë Sulma! Pika e topët! Është hera e parë që një bashkimi të shtuar të vjen në ndihmë. Drejqin! Duhet të përdorim sulme më të fuqishme. Ej, shok! Ruani distancë. Dhe goditeni të gjithë një herësh Maxiselli. Goditeni kudo në trupin e tij. Duhet ta bëni një herësh ama. Çfarë ke ndërmend që të bësh? Mos më thuaj se